Përshëndetje, Shkumbin. O, përshëndetje, qa bune. Qushe, qa bune, mirë se erdhën studio. Ana, dujna i foto a joa. Jot, dhe shpak të nolin helikopter. Jemi drejt për së drejt në emisionin mëngjesit në Klan Kosova dhe së bashkë me mua është Shkumbin Limali. Besoj një mik i shumë trive këtu në Prishtin të njojnë gjithë, kur ju të regova që e në emision, o, Shkumbini, o, fotot të shumë të mira. Por Shkumbini posjell një kombinim mes fotografive, videove që po i lanson së në mos në TikTok dhe sa mujta me pa, unë pash dhe që ka ma ndryshe në punën tuaj, Shkumbin. Po, është, dhe më thonë, sistem pak ma ndryshe që thiret POV, pika vime, dhe më thonë, edhe në qizot krejt, dhe më thonë, sistemi që gjendrë të qaj e fotografi, më dukë po mja komplet me po njërës të dhe, jo veç fotografin, dhe më thonë, qaj e qikopët, po ketë komplet procedurën të resa vjen të re qaj e fotografia, me po në ashtë edhe vështërsin që nuk ka qas letë, po në marë dhe re të qaj e, të më shku pak ma ndryshe, jo, ashtu shumë ashtë që me kapë momentin, me po njërës të dhe që shpridirë dhe qaj e pika dhe më dokë pak më atraktive dhe për publikën. Besoj që edhe ajo që kemi realizu këtë në studio, zë një kosisht është e gjirume dhe e shkrepon mund tjetë një nga ato momentet interesante që mundet me u shpërndame të tjire. Ndërko kemi shumë video që do t'i lansojmë dhe do t'i shojmë në prapavin tonë, ku Shkumbini është për kujdestur të realizojnë në vendet ndryshme, kryesisht jeni i fokusuar në krye qytet. Në përgjithësi, duat a di, qka vrenë ma tepër kur del qoftë në shesh apo në ndonjë lagje të krye qytetit me realizumë fotografi, video të tila, dhe kur ke kontakt me qytetarët, me personajët në këtë rast të punës uaj? Po, që ka të atë rekë, synë në masë shumë të janë kontrastet. Edhe për me mujtë për me kapë një kontrast, dhe më thonë, dysa në komplet të kondër ta, me një frame është këgja shtirë, po do të me përsjetë situatën këgja mirë. Në shta ka si momente ku do të me pritë gjysore. A të merë shumë ko? Sëpse e dim që e për me realizu, me sil një foto, shpesh dhe me marko dhe me orë të tona. Po, pika kryesore është drita në ndryshimin, se dim për me lujt me drit, me ndryshim, për me këtyn favorin të në, pa marë për asyqë sa është ora, se në bastë orës lunë dhe dili, qka që është vërtit. Dite për me këty drite në favorin, të nga të reqë dhe shka është ma letë dhe jeshëm okej. Po, video ti realizon me aparat, apo tjetër nuan me telefon? Lëvërët e sofështirë është, po, për me shku për me fotografu njërës pa vedijen e tyne. Të qare di shka në fillim, është gjithë shka publike, nuk ka privatësi që të mund me thëna ka drejta, s'ka drejtë në publik, mund është me fotografu edhe me në që zu qatë kishef. Tash, lesë që fotografoj kështu, për një kosisht, e kom edhe telefonin. Edhe gjiran. Edhe gjirimin, edhe fotografin. Do më thonë ty gjirin. Po për tebe ashtës. Po për tanë. Ma mirë për telefonin, direkt për marë për qesë, për shtinë program, montaj, edhe për qesë. Për gjitha për kujdesës vetë, për montajën, për fotografit, për videot. Po, po, kejtë vetë. Në më thonë, gjitha i bën vetë. Ndërko përshojmë diqka mrapa, kjo është pazari, që njojmë apo jo? Tregu i gjelëbër. A tregu i gjelëbër? O. Êshtë tregu i gjelëbër, janë momentet ka puna në tregu në gjelëbër. Që është duke të kurhin në këto vende ku ka shumë njerë, sepse përveç që stjelë fotografi, ndoshta e keni kuptu dhe një realitet tjetër që ndodhë në vendin tonë, në Kosovë, që shpesh të tjere që nuk i frekuentojnë, nuk e bashkëndjenë dhe që me qytetarë, si kurse të tjere. Jo, nuk e si frekuentojnë, për zakonisht kërë parasitet Prishtina, parasitet si që qytet i malë, me shumë rini, me shumë jetë, gjithë shkan regull, krejt, mirë. A kjo është pjesa tjetër? Një pjesë tjetër. E më shefët, po dhe kjo është realitet. Qka është kjo? është e njëta, besoj, që është në transmitim, besoj që kemi edhe pami tjera, më pëlqaj e shumë me realizimit të 28 nëntorit, ishtë dojnë shumë bukur. Po, atë në kompasë edhe shumë kodi këngjësore, ketë përgjësore kryqaj. Po, plus në gjitha të të lovim... Edhe në ka pasë, ku me ditë në farë organizimit, po, kur ka organizimit tila, është shumë alet se ki ma shumë mundësi për me marë material, për me bo fotografi. Konë gjarje ma shumë, sa në pak ma interesant që ndodhin. Po punë tila, po bëndë në botë, sepse në Kosovë nuk e di, nuk është që më ka ndronë synë, do shta edhe mundën me u realizu, si do qoftë. E na që ka njën të njoftë të na fotografit, janë
beauty, fashion. Ato kategori edhimi kemi sjell vazhdimisht, po një kombinim i tillë, ku sjell një fotografi dhe një pamje tjetër, një video tjetër ku e tregon momentin deri tek fotografia apo shkripja e saj. Jo, po kështu s'm ka rrahur. Po besoj që është in në vende tjera apo jo? Po në vende tjera, po kjo ekziston kogja më tip. Tu ja nis prej çti zhanrit fotografisë që prej viteve 60 në përbot ka ekzistuar, ne kam fillu vitin 2012. Me këtë sistem të incizimit, nuk më pa marët. Po. Të rëgona pak për filmin, aparatin tuaj, që ka përdoni? A, kjo është Fujifilm X-T1 mirrorless, sistem pak ma i ri. Është sistem ma i ri, a? Dhe, kur fotografon me këtoj, kjo e ka stimulimin e ngjyrave. Po. Si kur fotoaparatet në film që jem konë përpora. Shambull, e ke marrë filmin vërës që ka posemnin, se kur kanë fotografu me film, krejt po e në ta u konë të filmi, që fa në gjyra ka filmi. E Fujifilm ka bo qatë sistem që gjyrën e qatyn e filmave, e ka qitë të mrena dhe më vërës që ka të më fotografu, dhe mi përnëgja pak a shumë sistemi. A mu mi pa pak fotografit e mija dhe nështa... Qa a ka doj nëj foto e bukur? Qkës, je kon si pa vëmendje, e qkjo po. A, bukur. Edhe qkjo. Së shohin fatë këtë se shtë shikusit, shtë që ma mirë. Mëre këta e ka rëzirë. Hajde që e këthejm këne. Mirë, wow, sa bukur, a. Wow, gjitha këtojnë spontane tash, dorën zemër pa. Spontane dhe ndryqimi, mirë. Ndryqimi, mirë, pa u përgadit shumë, gjitha këto janë thjesht një spontane. Po mu përgadit ma shumë? Mene me venë me hi pak Photoshop, ose one me shku pak një fenirem të flokve. Qëka të pëlqenë ma shumë në fakt shkumbin? Cili zhëndër i fotografisë, ku e gjemë vetën ma tepër? Për që ata që e kom gjithë, që këtë zhëndër ma shumë të vetën, ku me ndosë për me vazhdu me këta për me dokumentu jetën, që ka ndodhë, është e letë, shamë nëse thire ty, Hajde bërë në gotit që përthu ti mu fenirat, mu ndrejt që edhe për me bërë që fotografin, është në fotografin Lightroom, pej Lightroom Photoshop, paka shumë për më bunë, edhe që wow. Po kërë nëzirë një fotografi, ta manë që mundet për me edhe që fletë që e fotografi, që së kjo. Kemi fotografi shumë të mbrapa, nesh. Edhe kjo këgja interesant, dhe kemi po edhe video në kësoj, mund ka pëqyrë shumë. Sa ki problem me fotografu? Ftyrat e njerëzve. Jo, problemë, s'kom pas asë njerë, po... Ju deli në rrugë dhe shkrep një fotografia. Ko është të atilë që të thonjë mësë në fotografua? Ja, nuk ka ndodhë. A kejtë të dojnë fotografit? Ka ndodhë që më kanë shkrujt, kjo, ka ndodhë që më kanë shkrujt. Qa me fotot? Po. A konë në qimë asë fotografi se po më pëlqenë shumë. Po e shumë që po dominojnë fotografit barë dhe ze? A, po. Êshtë përmendime tamë për mu, ma letë për me u realizu, nuk është, është të komedi që ka se dhe kjo bardëzej ka ato nuanset e veta, po do këtë që fletë ma shumë, edhe ma shumë fokuso është e mesajji, fotografisë, sa në gjyrat e këto. Definitivisht. Ma shumë emocion, po do këtë që është të përqu bardëzej. Po përshojmë që ke hynë shumë vendet ndryshme shkumbin. Unë thashtë edhe ma herët, nuk e thashtë rastisht, jo të gjithë i frekuentojmë këto vende. Po, u kohëm pak probleme dhe puna dokumentacionit, se këm pas flanët që për me bo këgjeni farshetitje dhe për me marrë këgja shumë pomja dhe të një për me opë një ekspozit, po mënej që ka materialet një aftushëm për ekspozit, po këm dasht me bo pak ma zgjerume, që për shambull kja, që thash lidhjet, kontrastet. Po shumëm që fotografon edhe fëmi. Po. Edhe pa marrë për asysh, gjithë shka jo me i kategorizu, e kjo për më pëlqenë shumë kjo fakt. Po ku, ma tepër, në cilat pika fokustohësh? Fotografoni vetëm në kryo qëtet, vizitoni vendet ndryshme, apo ku dhe që ndodhemi? Po është vëzrej, për shumë nëse jam në event tjetër për vizitat e rëzitat një fotoaparate ka me vetin. Gjithmonë. Që diçka që për ma vranë synin, ma kapë synin, ashtu më do këtë interesant, settings, që shka tek, edhe shkrepet fotografia. Aqë sa po flasim dhe po kuptojmë nga biseda, po shojmë që nuk e ki
një profesion nga i cili kërkon përfitim. Jo, më duke jo. Që e ki thjesht vetëm për qef. Këto, kjo është 100% vetëm për qef, përfitim e pejsojna nuk ka kërgjë heqë, nuk është diçka që shqitën ose qka për dhjone. Këto e në thjesht imazhe që kapën për me po publiku edhe... Ku janë këto pamje? Që kjo është tërëmjeti kur ka ndodhë në dorsë. Këndi qenë atje? Po. Kush është kjo? Shkumbin. Edhe kjo, që edhe kjo tjetra këto janë në Turki. Do më thonë, kjo është ajo forja që e bojnë gjithë ka me jo, ta kulorën e të famshë. Jo, kjo se vënë, e tjetë jo vënë. Në prizdenë që e mirë fotografi shumë të bukra në vendet ndryshme. Kudo që ka udhëtu shkumbini, ka udhëtu së bashku me aparatin e ti për me në asil fotografi. I komentojmë disa prej tyre ato që ka përshkojmë. Kështë regjia të shku këtë shpejt, bre? Shpejt në shkojmë, në atë shpejt e me shkumbin. Jo, për shumë. Ku është kjo, për shambull? A, kjo në Turki. Në Turki. Atë ka ndohë dikush me thonë, hek ma atë aparat. Ja, ka ndohë vas njëra. Po, vartë dhe qasja, bre, të shepëm, për shambull, nëse... Ose ti vjedh foto ashtu dhe se me vesh. Po, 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 dhe kur shkam, kur ti afrosh, dikujna, kur dhem për me bo fotografi, duhet me ditë dhe që shmi ju afru, që ka duhet për me thonë për me bo qatë fotografi. Nëse të vita shonë e ty, së të dhe volë, nalu, nalu, e, së ta shmirë. Vido, vido është se kanë kritiku pa, kanë thonë, pse nuk je vedh, vido, me një vido tjetër që thotë, për festin e flamurit, e kom lënë edhe zonin kër i afruna një zojë edhe vesë. A banë? A banë për me të abonë e fotografia dhe me njërën matë mirë, për me pumër ta ma puna. Edhe kom bo fotografin. Merë kritikat shumë ta nga njerës? Ja, ja. Kritika për flasë edhe qofë pozitive edhe ato negative? 99% një në konë pozitive, 1% një në konë për ma vonë, kër e kanë kuptu ata se qka është për një me, veç kanë thonë, a, edhe me qatë që kanë lënë. Sa fokusosht? Merë për shambull gjdo dit, del, me shkripi mazhe, e ki ndo një dit saktume? Kjo është edhe me inspirim, si kur piktori, kur e vjen inspirimi për me bërë një fotografi, qëtë me nxes, ka disponim, dhe del, shë, po inspirimi mërët edhe prej pameve që ishe. Po. Ta është në kohën e pandemis. Që ke bërë pandemi? I kom pas 40 minuta ko. Edhe për 40 minuta, po... Kohës të ndë? Po, ju më konë veç me telefon, për 40 minuta për me dokumentu kretë që apo ndodhe, për 40 minuta ku marri për nëmi për nëmledhë, thuj se komplet pamjet e qytetit, prej aty në shiritave më skalan në lokale që ju më konë byllë kretë të sanë, veç me telefon. Një në dokumentu me dikon? Po, i kom që një 2-3 copa, për zdi e ka marrë gjia. Mirë të shojmë nëse do dalin. Besoj që në një të ardhme, mund është me pa vete me ndo një ekspozit? Ekspozita ka pas me ndodhë vitin 2020. Po u konë pandemija. Êshtë shtu për një kod pa caktume, apo? Ta në erdhe ndo materiale tjera, me në që që kome pas halo materiale ma shumë ma interesante. Ke bo ndo një plan me në qka mu fokusu, në qëfar teme do të ketë ekspozita? Muj për me u fokusu komplet me diçka kur ka fotografi të ndryshme prej të në lojeve të ndryshme tash. Nëse merë na vish për me zhjetë 20 ose 30 fotografi për diçka interesant, që kur shumë të shumë me motive patriotike, atërë është pak, po nëse ka ma shumë edhe mujnë me po një laramani të ty në fotografive, është pak ma interesant. Shë diçka tjetër, diçka tjetër, diçka tjetër. Është ma interesant. Po, të regona që është lindi këtë kjo inspirim edhe kjo dashni për fotografin. Atë kujtojnë fotografit e para që këtë fillim, i ke shkrim atëherë në fillim. Fillim, nuk është që këmë pas një farë qefit, malë fotografi, ma shumë në konë këmë pas që për me bo foto manipulime. Shamu me marë me bo montaj dhe këse. Po, mi e ditë. Edhe që me bo të një ma vonë, thash, për me bo fotografi ma interesant, me dojnë manipulime ma interesant, duhet një fotoaparat pak ma e mirë, tani e kom marë ma e mirë, një aparat jetër ma të mirë, e kështu, kështu, këtë dalë, këtë dalë. Tani më se, jo këtë dalë, se më pëlqek edhe fotografia ko ka interesant. Kë ka ndodhë dikon vitin 2007-2008, sa vjetë për bjën që atë dikon shumë vjetë, 13-14 vjetë, po, ashtu, fakt 14 vjetë, po i vjetë. Po, 30-40 gjysë, është. 14-15 vjetë. E me ndonë vetën prapë në vazhdu me qenë prezent në fotografi, eshe vetën edhe në të ardhmen,
dhe kemi vazhdu mirë për 7 trendeve botërore. Kërku bogati 15, është nëse është diçka kalimtar, aja maksimumi për një vjet, dy, del prej qefit edhe Elen merret komplet me një hobi tjetër, po... Se kim pjana. Që shë përmanë më ja, ja, që shë përmanë më arët, për ndodh, 90% rastave kam një aparat me veti, po dhe nëse nuk e kam telefonin, se kjo nuk e bën fotografin, asë kjo fotografin e bëjën e kjo është një vegë le jamja, që e përdore për me bëjë qatë fotografi. Mirë, shkumben, provon mi për 7 trendeve, si kurse me këto kombinimin e fotografive dhe videos. Do t'i përshtatësh dhe në të ardhme, sepse vazhdimisht përshohim që teknologjia... Së kisha po, sepse trende për me një kesh për s'ki qare. Do t'i për me bëjë se... Ta fillim e shte bëjë për qef temin, po ketë për vetë nuk mëjme, moj duhet pak Koqa do tjera për me publiku me po edhe audienca. I mirë bua në rjetët sociale, Instagram, Facebook, TikTok e këto të tjera, sepse po e shumë që dita ditës, po në afrojnë sa më shumë e botën. Kësha dashtë për monalë që në Instagram me këto sanat, është një farloj marketingu i mirë, po në TikTok është një far audiencë shumë e madhe. E vërtet, është, sidomos këtë kohë në pandemisë, është ma en, nuk e di a ka dikush që se ka një TikTok në halakot. Kjo algoritmi i shikueshmëris është shumë herë më i madh sa Instagram, Facebook, Facebooki, pas në rrugë qëllë. Facebooki ma shumë i shpërndo lojmet, si portal është bo Facebooki, na në Kosovë kështë të përdorim. Edhe ecë shumë a mirë, e shojë njërës, e njojë njërës, do më thonë, atë vidin që publiku ma herët, i ka marrë dikon gotë të 150.000 views për 2 javë dikon. Është një mënyrë shumë e mirë se po promovohet dhe vendi një kostesh, nuk është që video tonë a shikon vetëm nga Kosovarët, Shqiptarët, ku do në botë, po merë e masa shumë të mëdha dhe gjithë njoftonë. Po, e këmë shqira të option që edhe kalzojnë vendet ku e kam po. Po. Që këtë gjithë vendet trajemi në këta këtë shqitë kënjena. Mas ne i shumë dhe komendet ku shpesh din me pas edhe kacafytje ose shtyri me zvete. Ato së kësha pas një lansim në TikTok. Qësh gjejmë TikTok? Shkumbe limoni, kretë me Instagram dhe kejtë. Gjitha ndej, shkumbe limoni. Pa ndërlojnë a pasi pika, pa kur gjë. Pa kur gjë, veç shkumbe limoni dhe mundin me pa punën e shkumbinit, që vazhdimisht cjellë përveç fotografive edhe videot ndryshme të shkëputura nga momenti i fotografisë. Shkumbe nishte knatësi që të patëm studio. Falimderit shumë dhe shumë suksese në punën tuaj në të ardhmen. Shumë falimderit, suksese dhe juve, punë të morë. Falimderit shumë.